Fundë vitje ka gjetur Arbano Osmanin në qëndrën spitalore universitare në Nënë Tereza, teksa duke të që është përkujdesur për të voglin e saj. Ajo ka dhe një mesaj për të gjitha nënat, apo edhe të gjithë njerëzit të cilët këj fundë vit nuk i ka gjetur ngrot në shtëpin e tyre. E ndjekim. Pas disa ditëve në spital Erbana Osmani është këthyre në shtëpi dhe zbulon se tashmë gjinda shëndetsur e djelit e saj është mirë. Jemi të sigur dhe në shtëpi, falim deri për të gjithë fjellet e mirë dhe lutjet, ju dua të gjithë dhe shkruan moderatoria. Kujtojmë se Erbana Osmani në atër në ndërimit të viteve njëftëj se vogëllushti i saj kishtë të shfaqë komplikacion shëndetsor, duke mos zdojnë më shumë detaje. A ju publikoj fotokra djelit e kësa e mbantë të në kërarëron në shtratin e spitalit. Arbana Osmani prej kosh ka qenë në vëmendje të media së rost, kjo përshka të spektaklit të, të njërë, Big Brother Vipul Penja, që në ndryshim nga shdo edicion më parkët e herë të jetë në prezentimin e Lidion Litës, dërko që ishë mesuar të në moderimin e Arbanës, si duhet këtë vit Top Channel ka menduar të bëjnë ndryshime, ku një pjesë e fansave nuk e kam pritur mirë, duke u shprejur se pa Arbanën nuk ka Big Brother VIP.